Që këto është Omeri, është nipi jam 7 vjeqar edhe është vloja Anikut. Aniku është pra nipi që keni pa bashkë me bunën, videon me kubeti që keni abu, edhe në atë video kërë ka po Omeri, u piklu këgja shumë, ka kajt, edhe ka doshtë dhe ajvet me dojnë videot mija në YouTube. Të që tash përja të plëcej dëshiren Omerit, edhe keni me pa një video me Omerin me nipi tam 7 vjeqar. Përja plëcej dëshiren edhe për juve që pekshirni, bëjni like sa ma shumë veç për të edhe subscribe në cenin kanal 3. Të që para të me vazhdu, kjo video vjen prej kubetit. Edhe nëse dhe në leju me ungrë kubeti, shkën e diqanet e juve, keni me shien ndryshme, pëta që kanë edhe shien eri me na që qit, që shkën e rrëni një kubeti edhe këqërin që të video, knaqëni. Hej njerës, që kojnë magoni, edhe jem këtu me nipin tem tjetër, me Omerin, i kom 7 nipa e 7 mesa, kështë që edhe Omeri ka doshtë me bu një video me të, kështë që kjo video është për Omerin, edhe Omeri shtash pëjina edhe pëllujna Fortnite, edhe kena me ta bo një game mode në Fortnite, që te hapo mundesh me fitu me i bon... Eliminime. Zë i bon 3... Eliminime. Kom e ta e një shpërblem Fortnite, kubete ose diqka, nuk e ditë, jem të bëgjë të freestyle për qeve në Argentina. Po shkojna edhe te marëm këtë game mode në këtë që është me luftu me njerë, edhe nëse i bon 3... Eliminime. Atëhere, kom e ta e një shpërblem... A nuk që a mi dia? 3 kemi më jetë, okej? Okej, pa tjetër. Pa tjetër që është. Oke, ajde, që e vazhdojnë? E pëse në opishat atë? Ha? E pëse në opishat atë po ma që i vetan? A, se jam... Se jetë tu e gjiru videon. Nuk mund është me po vetan se jena tu e gjiru videon. A jo botë masën e në editim. Oke. Oke, a po të vjen interesant? Oke, veç pak dhe lisat him krej, dhe lisat moshe të cëpere. Ta është për me lujta Omer, do të me lujt me WASD. Qërë që tu këtër shkronja, mëshe? WASD. Qëtë që e marëm jo me dorën e majtë, që të WASD e që me gishtin e mesëm, të W-ja, edhe mëna merën merë armë, edhe shkëllupëtë. Merën ajo armë, së që këtë përqenë. Me E. Me shkronja në E. Qëto është këmë e aje? Që të është e more? Ashtë nëse pregëm dyshin, që vej kita është... Gjish ish, ha? Ne, NWSD të kaldova. Ma e kishtën e mesëm të unë NW-ja? Se keme shku djatat, shkën me... Ta mes D. 3, jo e 2. 3, 3 tash. Që më nësh me miqata, 3 të i mirë. Që e bravo, një o mire, një o mire, po. Një e mitë, hajde vazhdojnë ata shdojnë. Vërë që e tjera ka. O shola e fetoj. Ok, hajde. A dhe ta fetoj. Qo vë qaba? Qaba... Një zërë. Ka gjyri kësh snipe. Ose pëse në pëmë vërnë ome. Ka gjyri kësh snipe ka mitë. Ake një e ke mitë dhe dytë ka mitë. Aj di mo ka mitë, gote. Gote, gote. O shola mesë. Një shala e një dajrë të gjithë. Për që... A, nuk më ka që krej. Ku bajon të atelet? O, a zita! Jo, dësh me majt, jo, dësh me majt shtypën. Po loka, a, shtypën. Me majt shtypën se... A jo gjumë ma vonë, shti që dësh me majt shtypën këto. A përshë? Dësh me majt shtypën. O, ma shumë që i dëba. Qenë, qenë. A jo që krej? Jo, a jo shokret. Shokret është taj. Që ku ku? Nëse gjim, nëse gjim, nëse... Që edhe një, nëse duj kemi... Edhe një? Kukoka, që kukoka, o, pëse! Ja, ko, që në unë në me... E, shmërë për shonë? Ha? Që, tri kemi, tri kemi, dhe mëjte! Bravo! Bravo me! Që të ka duka, të ka me qimë? Që të të me bukë ta që e këshimë videon, a të me bukë... Ma bukë, komën... Aj ma qip zilan. Edhe me qip zilan, apo subscribe, po. Ej, jem të e qëru që të video në laptop, edhe është video e shpejt, e rastit, për lejtë që Omeri pa të qenë me dojnë video, se ka po vlane vetë Anikun, që ka dojnë video bashkë me bunën në video në kuvetit. Kështë që kjo është, fajnderë shumë krejve që e pat, edhe shimi, ka një një mirë. Edhe qërë që atë thëmë pun, Agun Gashi Mitrovic, thëmë. Cuj e Agën goshe me të vishë. Qa është të? Shqie me të në tëmë, ka në një mirë.
beti, edhe Omeri kërë ka... Të qona më gjithë me po video.